Pari dua të falenderoj të gjithë deputetët dhe deputetet e Partisë Socialiste për kontributin e jashtëzakonshëm që kanë dhënë qoftë gjatë mandatit të paraardhës, qoftë në vijim, për të garantuar se reforma në drejtësi dhe më pas ligji i vettingut të mos mbeteshin një dëshirë popullore dhe një ambicie kombëtare e paralizueshme, por të ktheheshin në norma kushtetuese dhe ligjore për zbatim. Jam shumë mirënjohës të gjithë deputetëve që u përfshin në procesin e hartimit të reformës në drejtësi, si dhe çdo kujt ndër antarët dhe antarët e grupit ton parlamentar që garantoi këtë reformë me vendosmërinë e duhur, edhe pse e kujtojmë të gjithë shumë mirë, sepse është një kujtim i freskët, që në momentin kyç mes kalimit të reformës dhe dështimit të saj, vetë qeveria dhe shumica jonë qeverisëse ishte e kërcënuar. Një falenderim i veçantë për antarët dhe antarët e Komisionit Posaçëm të Reformës në Drejtësi, për Komisionin e Ligjeve dhe patjetër edhe për të gjithë ata që e mbështetën punën e udhëhequr prej nesh në rolin e ekspertëve të jashtëm, nga bota akademike dhe nga vetë brënda sistemit të drejtësisë. Sot, Shqipëria ka fituar një statur të re në shoqërinë e vendeve europiane dhe rekomandimi pa ekuivok i Komisionit Europian është një dëftes kuptim plot që mishron kryerjen një për një të detyrave të shtëpisë nga vendi ynë në funksion të çeljes së negociatave për antarësim. Një fazë historike e rëndësishme është mbyllur dhe një fazë tjetër historike ka nisur, sepse procesi që kemi për para nesh është një proces përgjithsish të mëdha dhe sfidash të rënda. Gjithçka kemi bërë me sforco dhe durim të madh deri tani, nuk do të thotë as pak se ka përfunduar nga pamja e domosdoshmërisë për të investuar energji të jashtëzakonshme në këtë proces, po përkundrazi, do të thotë se duhet shumë fishuar. Dua të theksoj që Komisioni Europian është një mekanizëm i pamëshirshëm në leximin e çdo aspekti që lidhet me detyrat e dhëna me shkrim. Dhe rekomandimi për hapjen e negociatave është i bazuar vetëm në një element,
në meritë. Komisioni Evropian nuk bën dhurata dhe as nuk ka bërë ndonjëherë gjeste bujarie për askën. E në këtë aspekt, ka një vlerë të jashtëzakonshme fakti se Komisioni Evropian ka njohur progresin e bërë mjaftueshmërisht për të arritur në një vendim as pak të lehtë për Komisionin, në kushtet kur Europa e Bashkuar nuk është në ditën e vetë më të mirë në raport me projektin e madh të zgjerimit. Sigurisht që në këtë proces dhe në këtë arritje të jashtëzakonshme historike për Shqipërinë kanë pasur rolin e tyre të gjitha aspektet, të gjitha prioritetet nga e para deri tek prioriteti i pestë, por themelore ka qenë betejë jonë për vetingun. Një betejë të cilën ne e zhvilluam me forcë dhe vendosmëri në kushtet kur ishim vetëm. Natyrisht vetëm në këtë sallë, jo vetëm në këtë betejë në kuptimin e mbështetjes së madhe qoftë popullore, qoftë ndërkombëtare. Të gjithë kujtojmë që në vitin 2016 Shqipëria mori një rekomandim për çelën e negociatave me mirëkuptimin, nuk kupto kushtin që procesi i vettingut të shkonte përpara. Sot Shqipëria ka marrë rekomandimin e pastër, pa kushte, të drejtë për drejtë për të gjitha vendet anëtare, pikërisht sepse vettingu ka filluar të japi rezultatet e para. Por, në të gjitha aspektet, ka një dallim të madh mes fazës që është mbyllur dhe fazës që sapo ka nisur. Dhe, për ta kuptuar këtë dallim, shembulli më i thjeshtë dhe më kuptim plot është pikërisht procesi i reformës drejtësie dhe i vettingut. Nëse deri tani, për të mbyllur një fazë, ka mjaftuar që vettingu të nisë dhe si rezultati vettingut 21 persona deri në momentin që po flasë të vetë përjashtohen apo përjashtohen nga sistemi i drejtësisë, faza e re kërkon që jo vetëm sistemi të pastrohet nga të gjithë gjykatësi dhe prokurorët e korruptuar, por të veproj si një sistemi pastër ndaj kujdo që ka hesape për të larë me drejtësinë. Që do thotë se nuk do të mjaftoj që këta gjykatës dhe këta prokurorë të largohen. Do duhet që të përgjigjen. Ashtu si kundër, do duhet përgjigjen politikanët, zyrtarët e lartë, dhe pa diskutim të gjithë shkelësit e tjerë të ligjit, përballë një drejtësie të çliruar nga të korruptuarit dhe të zgjidhur nga zinxhirët e ndryshkur që po kputen të kapjes përfytit drejtësisë prej politikës. Pra është një fazë e re e vështirë që do të kërkoj zbatimin në realitet të forcës së sistemit drejtësisë në raport me shkelësit e ligjit. Nga ana tjetër është me fortë rëndësi theksohet se në këtë fazë të re
siç ka ndodhur me të gjitha vendet që kanë çelur negociatat me Bashkimin Evropian, vendi fiton një fuqi të re tërheqëse në aspektin e zhvillimit ekonomik. Fiton një fuqi të re bindëse për investimet e huaja. Fiton një fuqi të re negociuese në raport me domosdoshmërinë për të rritur këtu në vendin tonë praninë e kompanive të mëdha që krijojnë punë dhe që hapin rrugën për të hyrë në një fazë të re edhe në shpërblimin e punës. Kam mbetur tërësisht jashtë vëmendjes dhe është e natyrshme aspekti i raportit që është materializuar me rekomandimin që lidhet me ekonominë. Nëse shohim se çfarë shkruhet në këtë raport, kemi e zeza mbi të bardhë pasqyrën e një progresi shumë të rëndësishëm që përbën dhe bazën e zhvillimit më të tejshëm ekonomik dhe social të vendit. Nëse shohim shifrat që janë shifrat e Komisionit Evropian, dhe të mos harojmë që është Komisioni Evropian, mekanizmi e përsëris më i pa përkullshëm kur vjen fjala në raport me çdo shifër dhe sidomos edhe me shifrat e ekonomisë, ku Shqipëria ka shënuar një progres të dukshëm, qoftë në rritjen ekonomike, qoftë në uljen e papunësisë, qoftë në balancën e brendshme të llogarive të shtetit. Dhe nëse jemi rritur nga zero presë diçka ku e nisëm, në afro 4%, po t'i referohemi vitit shkuar, këtë vit do të rritemi të paktën me një pikë mbi 4. Dhe projekcioni ynë, gjëpërcirin e mi zotuar edhe në fushatën e që shojit shkuar, është që brënda këti mandati, ne të kapërcejmë pragun e 5% rritje ekonomike, që do të thotë të arrim në një pikë ku rritja ekonomike nuk është thjesht një statistikë për shumë kënd, por është një vlerë shtuar e prekshme në ekonominë reale të çdo familje shqiptare. Sigurisht që do të kishte qenë vërtet shumë më mirë që në këtë proces ne të ishim të gjithë bashkë, jo kështu, ku shumica ka qenë e pranishme dhe e gatshme për të përballuar çdo sfidë dhe vendosur për të fituar çdo betejë, dhe pakica ka qenë e munguar ose e kundër vendosur, qoftë kur ishte fjala për të kaluar ndryshimet kushtetuese, qoftë kur ishte fjala për të kaluar ligjin e vettingut, qoftë sot kur është fjala për të mos shfrytëzuar askënd dhe askund në Europë për t'i nxjerr bishta Shqipërisë. Duhet bëj një dallim. Rekomandimi i Komisionit Evropian është dokumenti që provon se ne i kemi bërë një për një të gjitha detyrat. Vendimi i vendeve anëtare është momenti
kur edhe politikisht Shqipëria duhet të mbështetet. E natyrisht që drejt ati momenti, jo gjithkund, janë dakord. Jo sepse domosdoshmërisht kanë një problem me Shqipërinë, po sepse sot në çdo vend anëtar të Bashkimit Evropian, dhe sidomos në vendet e mëdha, ka një dinamik e cila flet qartë për rritje dhe kërcënim të projektit të Evropës Bashkuar nga individ dhe forca që duan mbylljen dhe jo zgjerimin. Në këtë aspekt është e papranueshme dhe e pafalshme në raport me historinë dhe në raport me popullin shqiptar që qoftë një shqiptar i vetëm që ka mundësinë të komunikojë me çdo qoftë në çdo nivel në vendet anëtare të Bashkimit Evropian, ti bashkohet këtyre individëve dhe këtyre forcave duke ushqyer me propagandën e Baltës prodhuar në vend për politikë të brendshme në Shqipëri, ata individë ato forca. Dhe kjo është ajo që ka ndodhur edhe në Berlin 48 orë më parë. Dhe kjo është ajo që fatkeqësisht do vazhdoj të ndodhë deri sekondën e fundit. Dhe kjo është ajo që e bën realisht të sekëlldishme marrëdhënien me opozitën, e cila është larkë sqeni aq e pjekur për që në lartësinë e këtij momenti, ku çdo shqiptar që ka mundësi të thotë një fjalë për vendin e vet, në gjuhën huaj, të thotë fjalën e duhur në shërbim të vendit vet. Sigurisht që pa Partinë Socialiste dhe pa qeverinë e Partisë Socialiste, Shqipëria nuk bëhej dot vend kandidat, pavarësisht prallave që tregohen pas betejë, Shqipëria nuk e merrte dot rekomandimin e kushëzuar të 2016-s, Shqipëria nuk e merrte dot rekomandimin për të çelur negociatat sot. Kjo nuk diskutohet. Por ama, kjo nuk do të thotë që kjo është një fitore e Partisë Socialiste apo e qeverisë apo e imja. Sepse në fund ditës ky është një rezultat për cilin është punuar për shumë e shumë vite. Pavarësisht se dikush ka bërë më shumë e dikush ka bërë më pak. Pavarësisht se në një periudhë të historisë Shqipëria ka ecur më mirë dhe në periudha të tjera ka rënë ngrohtë. E në këtë aspekt, unë dua të nënvizoj edhe një herë që është shumë e madhe për ardhmërinë e vendit kjo përgjegjësi dhe është shumë i madh interesi i vendit në këtë moment për të mos përsëritur se ne duam dhe kërkojmë dhe jemi të gatshëm që bëjmë gjithçka që na takon dhe që mund ta bëjmë, nëse mund ta bëjmë, që opozita në rastin më të mirë të mos flasë kundër Shqipërisë duke eksportuar në përkryeqytetet vendeve anëtare baltën e prodhimit përditshëm vendas në 100 metra nga këtu, dhe pastaj në rastin ideal të bashkohet me ne në këtë përpjekje. Sepse çelja e negociatave nuk është antarësimi. Dhe rruga drejt antarësimit është e gjatë. E në këtë rrugë duhet kontributi të gjithëve. E në këtë rrugë duhet marrë shembulli i të gjitha vendeve që ja kanë dalë me sukses. Betejat e brendshme politike janë të ndezura edhe në vende të tjera, historikisht. Kacafytja mes shumicës dhe opozitës ka arritur pika kulmore dhe në vendet tjera që sot janë anëtarë të Bashkimit Evropian. Po kur
asnjë vend që sot është antar I ri Bashkimit Evropian nuk e ka eksportuar Baltën e Brendshme, nuk I ka eksportuar sherrët e brendshme, nuk e ka eksportuar fjalorin për politikën e brendshme në zyrat ku gjykohet vendi si I tërë. Dhe prandaj, ja kanë dalë më shpejt dhe më mirë se ne. Mjafton të u them rastin më aktual, Bullgarinë. Bullgaria sot është presidente e radhës e Bashkimit Evropian. Konflikti politik në Bullgari ka qenë dhe është një konflikt I ndezur mes opozitës dhe qeverisë. Ama në programin e presidencës bulgare ka kontribuar njësoj nga pikpamja e angazhimit edhe qeveria edhe opozita. Nuk ekziston një komision tjetër I përbashkët parlamentar që shkon në Bruxelles që të bëj atë që bën Komisioni Uni për Bashkët Parlamentar, që e këthen bashkëbizedimin me palën tjetër në një seans teatri lokal, ku pala tjetër rri për balë dhe shikon se si zien shqiptarët me njëri tjetër. Nuk ekziston, nuk ekzistojnë deputet dhe përfaqësues opozitash në vëndet e tjera që të vinë vërdalë koridoreve të Bruxellit apo koridoreve tjera në kryqytetet e Europës me çanta në dorë mbushur me dokumenta propagande kundër vendit tyre se në fund të ditës sa do të thuash që këto janë në fakt kundër një qeverie që s'po qeveris mirë vendin tim për ata që I marrin dokumenta ato janë dokumenta që shkojnë kundër vendit. Natyrisht, në atakon ne një përgjegjësi më e madhe se sa këtyre, që si janë sot këtu, dhe që kanë kohë që nuk janë fare, prezent në skenën e debatit dhe të alternativa politike, po janë të pranishëm vetëm në arenën e kacafytjeve, që të bëjmë më të mirën e mundshme për të krijuar një klimë sa më të favorshme ndër veprimi dhe bashkëveprimi, për të mos thënë bashkëpunimi se duket një fjalë utopike në momentin që flasim. Dhe mbi të gjitha, për ta mbyllur në atakon ne, është detyra jonë që në fund të ditës të mos e harrojmë asnjë çast se në këtë përshkallëzim të mëtejshëm të reformave, të shtetëbërjes, që do t'jene edhe më të vështira, duhet jemi shumë fish herë më pranë njerëzve dhe duhet jemi shumë fish herë më të gatshëm për këtë sfidë në rrëth parë në raport me njerëzit, sepse procesi I integrimit nuk është procesi I bërjes valigjeve për ta marë Shqipërinë e për ta quar në Bruxelles, po është procesi I ndërtimit të Shqipërisë Europiane këtu. Procesi I ndërtimit të një sistemi drejtësie Europiane këtu. Procesi I ndërtimit një ekonomie funksionale Europiane këtu. Procesi I ndërtimit shërbimeve cilësore Europiane këtu. Dhe për të bërë gjitha këto, natyrisht duhet kohë, duhet punë e zakonshme, duhet durim shumë I madh, dhe me gjitha duhet vendosmëri dhe gatishmëri, vendosmëri për të vazhduar drejt për para dhe gatishmëri për të shpjeguar. Prandaj, jo vetëm që është domosdoshmëri që të nxjerrë mësimet tona, duke I lexuar si duhet edhe gabimet tona, por
mbi gjitha është të mos dëshmëri që të mos I përsërisim të njëjtat gabime dhe të mos lejojmë inercin e një pushteti që është I pasfiduar dhe për këtë është dhe në rrezik pasi është shumë e lehtë të qeverisësh kur ke një opozitë që sfidon dhe është shumë e vështirë të mbash ritmin dhe të bësh gjërat e duhura kur ke një opozitë qesharake që gati sa nuk ta thot vetë që ne do bëjmë tonën se ju me zgjedhje nuk ju mundim dot. Shumë faleminderit.